Policia e shtetit po ushtron kontrole në zonën e Durrësit, Tiranës dhe Shijakut me qëllim kapjen e Julian Gjoshit, 27-vjeçarit që ekzekutoi me armëzjarri Alfred Dedjan. Kontrole janë ushtruar në banesa të miqve dhe familjarëve të Gjoshit, ku dhe dyshohet se ai mund të jetë fshehur. Megjithatë, deri më tani nuk ka pasur asnjë rezultat nga këto kontrole dhe nuk ka asnjë gjurmë të Gjoshit, por automjeti tip Mercedes-Benz i llojit ML me të cilin ai u largua nga vendi i krimit është gjetur tek shkëmbi i Kavajës. Arma e krimit nuk është gjetur brenda makinës. Në total janë marrë në pyetje 20 persona, miq e familjar të autorit dhe viktimës. Ata kanë mohuar të kenë DNA në lidhje me konflikte mes tyre. Në pyetje është marrë edhe personi që ka qenë në tavolinë me Gjoshin, i cili ka shpjeguar dhe dinamikën e ngjarjes, por është shprehur se nuk ka asnjë DNA për konfliktet mes tyre që çuan deri në vrasjen e 50-vjeçarit. Dedja ka punuar si menaxher në kompleksin Golden që është në pronësitë të Altin Hajrit, ku nati të Julian Gjoshit, vend ku mor peng dhe u vra Jani Prenga. Gjithashtu, siç është raportuar, Dedja ka punuar me Hajrin e Gjoshin edhe në fushën e lërave të fatit, kryesisht të lotove. Nuk dihet ende se çfarë ka krisur këtë bashkëpunim që çoi në ekzekutimin e 50-vjeçarit.